është besoni që është krejtësi ndryshe. Ta divat e muzikës shqiptare që i potencuat ju edhe të tjerë që ka. Nuk është e njëjtë ti ndëgjosh në Evropë edhe ti ndëgjosh në vendlindje. Se ka shumë dallim. Edhe ajo është kënaqësia shumë e madhe. Ti je pjesëmarrës në këtë festival, se Prishtina i ka të shumë. Edhe është ndjesia se janë, domethënë, krejt njerëzit pjesë e madhe që njihen mes vete. Edhe të ndëgjosh, domethënë, këta njerëz, domethënë, këta muzicianë shqiptar në vendlindje është krejt ndryshe. Edhe shumë fat në atë periudhën kohore kur kemi pushime. Tash, varësisht kush kur e ka pushimin, ti je prezant aty. Ajo, domethënë, është diçka shumë me kënaqësi, ndjen me kënaqësi, janë do edhe këtu, edhe kisha rastin. Mirë po, nëse nuk mundet, më thonë, përshtatet periudha kohore festivalit me pushimin kur e kanë marrë dhjetarët, bashkëdhjetarët tanë nga Evropa, atëherë duhet këtë me u çmall kur po ashtu këta divat e muzikës shqiptare i kemi mysafir edhe në vendet tona evropiane. Mirë po, ndjesia, ndjenja është krejt ndryshe kur këta i ndëgjojmë në vendet tona.